Sipas këtij vendimi, mësuesit i njihen vetëm 20 vite punë, duke u mohuar kështu përvoja e punës, tregues vendimtar në punësime dhe vlerësime profesionale ndërkombëtare, duke u vendosur në pozita diskriminuese ndaj kolegëve të tyre më të rinj që kanë më pak vite në profesion. Kreu i 5.14 godet rën të drejtën e ushtrimit të profesionit të mësuesit, edhe pse kjo e drejtë është fituar një herë sipas përcaktimit. Mësuesit që rezultojnë pa ngarkesë mësimore dhe mbeten të pasistemuar sipas e mungesës së vendeve të lira, u ndërpritet marrëdhënia e punës me të drejtën e konkurimit sipas këtij udhëzimi. Udhëzimi nga njëra anë përliq dështimin e rilindjes në arsimin parauniversitar, mbylljen e klasave dhe të shkollave për shkak të shpopullimit, dhe nga ana tjetër shantazhon dhe mban në presion mësuesit, sepse i detyron ata të lidhin kontrata të përkohshme pune dhe të konkurrojnë çdo vit për shkak të rënies së thellë të numrit të nxënësve.